Turko, ja të kemi në durës. Hami, këtëse? Më në mëgjesi, Aldo, më në mëgjesi gjitha. Më në mëgjesi juj. Hami? Qërë bëhet? A të rëndë për njësme një herë me informacionet e gjithës. Jep. Sotme, ku ka të bëjt përsa i përket pjesës e Volgës, ku të gjitha të shkojnë, dhe mos fundjavave dalin, ullam pushojnë për ata stonat, jo, more, dora e njeriut, nuk i lërat, pasi i kanë djegur pjesët e drurit që ndodhë. I dojnë në kurmi? Pra, po, kush është pa puna, ndë është po një vëmë frakën, atë që nuk i pëlqen pjesëta e drurit, po i pëlqen betoni. Dhe stolat e? Dhe stolat, po. Qarë thutë? Jo të gjithë, por që ua, s'kanë një kamera, si kanë pa kushtë djekë? Po, si kanë pa, besoj. Ua, ka lokale aty që kamerat nuk i kanë kap, por banka po, e që në ratë. Në atëpejmë prapë në povë në kurit, nese. Tjetër zogu. Qa të bëj? Pasaj përsej përket një rasë tjetër alto, ka të bëj me një zonjë e cila ka ikur me një herë nga shtëpia e saj, pas i dhëndri. Po, ndodhe vetë me dhëndrin në shtëpia alto dhe është fiksuar pas që a i kishtë pjë. Po, po sepse ishte kolovarë ty, dhe ndërko Aldo është fiksuar pasi a i kishte pirë edhe nuk dinde që farë bëndën në shtëpi dhe kështu që është kashuar. Dhe prej dy ditësh, Aldo duhet mos të shkoj në shtëpi, asë nuk është të dhe vajta. Qarë shonë që kjo zonja mi edhe kolovarë dhe pjanec? Po pra fatë, fatë, që është e fatë, Aldo. Po, po, tjetër të ku... Duke që se si ishte vajza, që është i gjithë ishte. Përsa i përket njëra si tjetër, Aldo, kemi të një lindim për plasë. Po, këtë kote fundit është këtër kështu në fërë. E qartë, ha? Ka pasu një bum për plasë është makina, Aldo, mirë po shkak ka qenë telefoni. Ka pasu disa bume, ha? E, disa bume, po për flasë për këtë që unë mora vese, këtë që japëm lajnë e të kje. Pas i ka ndodhur mes lagjës edhe shka ka qënë telefoni, lagjës që ngiste makinën, ndërsa dy zotërin pas e u gjendën aty, në atë për flasë, pas i ishte... U gjendën befas në hajër. Pa, befas në hajër, po hy për natën për bordua, dy kur shumë për flasë në shtyllën dhe që shumë bërë do një do gjaj i matë. Po, tjetër? Pas taj përsaj për këtë një resë tjetër, Aldo ka të bëj me një djallë 15 vjeqë, ku ka filluar, kështë e filluar lëndë narkotike në fakt prej 2 vitesh, mirë po duke qënë se jeton vetëm e në nëmë e ti, po gjendet në vështirësi pasi duhet të rehabilitohet nga vjo pjesë, Aldo, përse për shumë vështirë edhe mosha më tepër, është të gjithë vështirë që të fmi të bindin edhe... të ndryshoj. Mos i rafa sa... Nuk e pjot fare, nuk e pjot fare, Aldo, nuk dhe të dhjas për nana, nuk dhe të dhjë për asë edhe një njeri ti, por edhe babaj nuk e të konë. E qartë. Pas, djallit, djallit thot që duhe qënë sa unë nuk të akoj babaj, nuk kam të duha jetë, imagino, 15 vjeqë edhe fëtë. Qartë, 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 qartë. Zogu, të lumë shindurët. Kalofë shindurët. Sukcese në jetë.